Un kam një të moshuar, është e vetme, vizitoj dhe ndihmoj herë kur mundem, por nuk është muslimane, un jetoj në Francë. A kam un për këtë gjë sevap, pra shpërblim, duke qenë se ajo nuk është muslimane? Po, ke sevap, ke shpërblim, pa dyshim. I dërguar Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë, për çdo gjallësi, e jo më për njeriu. Për çdo gjallësi, njeriu shpërblehet. E jo më për njeriu, pa dyshim që shpërblimi është shumë i madh për njeriu. Edhe pse nuk është muslimane kjo nëna, ty Zoti shpërblesh që e ndihmon, që i shërben, dhe inshallah bëhet sebeb që ajo të thotë shahadetin para se me ikë nga kjo botë. Pra po bëhet sebeb me ndihmu për hallet e kësaj bote, po ndihmoje që ta shpëtosh edhe nga zjarri i xhehenemit, që të thotë shahadetin. Le ta thotë frëngjisht, nuk ka problem. E pranon Zoti frëngjisht, gjermanisht, shqip, anglisht, italisht, në gjitha gjuhët e botës. E rëndësishme, nona të ikë nga kjo botë me la ilaha illallah Muhammed Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kështu që motra ime e nderuar, ti që ke bërë pyetjen, ke shpërblim, Zoti shpërblet, por shpërblimi jot më i madh do të jetë nëse bësh sebeb që ajo thot shahadetin e të bëhet muslimane. Pra e rëndësishme, shpërblim ke dhe nuk ta humb Zoti shpërblimin pavarësisht fesë që ka personin fjalë.